Në përmjet kolegut Besimir Pula, ne do të jemi në intervizim e familia. Kur të familjarët me nënën, nënën cilë sot i dhëmbë shpirti për djalin cilin e përcjell për në banesën e fundit, por gjithashtu edhe me një tjetër të afër me darin që kemi komunikuar në fakt edhe një ditë më parë që na ka treguar gjithë rrugtimin dhe hallka dhe hapat që do të hedhin më tej ku i gjejn forcën për ta çuar për ta ndjekur deri në fund këtë ngjarje. Besit përshëndes. Ajda, përshëndetje, jemi me familjarët e Jani Rustemat, 27 vjeçari i cili të shtunën pas dite humbi jetën, pas disa javëve që qëndroi në reanimacion në QSU-t. Familjarët, edhe në komunikimet e më pashme që kemi pasur, vazhdimisht kanë hedhur akuzat të rënda lidhur me dhënjën e sasisë të tepër të metadonit në ambientet e paraburgimit, nga mjekët e paraburgimit, dhe më pas gjithë pjesën tjetër të mos transparencës si pas familjarëve, edhe si pas avokatit mbrojtës, nga sa ne kemi komunikuar dhe kemi intervistuar më parë, na ka komunikuar që familjarët janë thirrur dhe janë lajmëruar që djali i tyre ndodhej në urgjencën e QSU-t 11 ditë me vonesë, çka dhe sipas avokatit, një lajmërim i tillë duhet të ndodhte në momentin e ngjarjes dhe jo me kaq vonesë. Sigurisht që familjarët kanë pretendime të shumta. Ditën e sotme pritet rreth orës 15 që Jani Rustemaj të kryet edhe ceremonia mortore. Familjarët kanë hapur dyert e mortit. Pranë meje fillimisht do të realizojmë një komunikim me nënën e tij dhe me gjithë pretendimet që ajo ka. Fillimisht mbushllime për humbjen e djalit dhe për të ndalur pak tek hapat që do ndiqni më tej si do veproni për sa i përket drejtësisë për djalin tuaj. Ju faleminderit shumë. I bëj thirrje kryeministrit Edi Ramës të marrë masat për këtë djalin e ri, sepse kanë filluar me jo vetëm djalin tim, por kanë filluar me vrarë shumë djem të ri në Përburg. I bëj masa Edi Ramës të dali drejtësia e djalit tim, sepse unë nuk e lej me e kaq. Unë doja kërkoj drejtësinë e djalit deri në pikën e fundit. Po si doli drejtësia këtu, do shkoj. Ku është më e madhja? O Lul, si është? Sot keni thirrur, do bëni edhe një protestë, një marshim para Ministrisë Drejtësisë. Po, do bëj edhe një protestë ke Ministria Drejtësisë, të dali drejta e djalit tim. Nëna e ka rrit me 500 hadhe. Jam një nën me 5 jetime. Të vritet ky djalë ke durrët e policisë, nuk është e drejtë. Pra ndaj dua drejtsin e djalit time, e kanë kapë si kokra modhës, e dua djalin tim. Qa të dhe mos si kokra modhës, unë djali i miku, ndrovi e djali, po të pak të më drejtsin e djali, dua si gjotë tjetër. Të dënohet a i që i ka botë keq djali tim, sepse djali im ka qenë si kokra modhës, dua drejtsin e djalit. I boj thirje kryeministrit Edi Ramës, të marri masat e këtë djalit. Dua drejtsin e djalit tim, e kaq dua, vetëm drejtsi, ti dali drejtsia djalit tim, sepse ishte si kokra modhës kur u kap në momentin e policis, që unë ime nuk vunte nga si dhoj smundje, djalim s'ka pas asi gjë, e ka ka policia si kokra modhës djalin tim, mbrënda dy ditve kanë që në koma djalin tim, unë e dua djalin tim, se kam rrit me 5 dhe kam rrit nona, oh, që boni, qeveria, po vriten shumë djemë të ri, po vriten, të meret masa, zotra ke mu, të ngrihet populli, se po vritën vetëm djemë të rinë për burqe, të meren masa, të meren masa, se është djaliri, është djaliri, i ka rritë nona me 5 gjinave, i ka rritë mami me 5 gjinave, është djaliri, unë jam daja, unë jam daja, është moza ime kjo, çdo lloj krim, le të bëjnë, ky populli shqiptar, nuk ka drejt policia si vek kriminelit dorë, ka lapsin ta dënoj. Jo të shkej një pijim me shnet, me gjenë shumë të mirë. E të ma kjedin mu një pijim të i vegur. Ku është kështeti? Pse flenë kështeti gjumë? Të qojët orgjin, orgjin, për akuzat e dhunës që ngrini
zakonisht ngrini akuzat e dhunë. Ndaj policis, e kam ndaj policis. Komplet. Kështu ka të mdi informacion, si e keni marrë informacion që ka dhunuar policia? Sepse është kap djali me durte sigurta, policia ka kap djali tim edhe nga policia du drejtësi unë. Djali vdiq në durot e policis, pra ndaj i bëjt thirje diramës të marri masat për djalin tim. Sepse djali im vdiq ke dur të policave, pra ndaj dua drejtsin e djali time. Edhe një fjalë, ne jemi zemë baba zemë Sironca, nuk jemi as nga i gjyti, nuk jemi nga zemë, jemi gjatë shqiptarë. Vozën ja japim këtyne, nuk ja japim asin ditë, asin gjo. Pra për i bëjthires, asin dhe shtetë, policie, mos nuk ka shonë se, se t'i dhe kriminelit dorë. Ka lapsi, ka ligjë, t'i dhe dënimin. Këtë kanë takuar nga zyrtarët. Me vi njëti mu i dhe kërtu. Ku është kjo shtetë, më shfrej gjumë të ri. Takuar dikën nga zyrtarët, nga policia. Unë erdha nga Franca, se nuk në, më falë, erdha nga Franca, nuk në lenë me pa njëpin. Ku të shofë të shqipë, dhe kur të shofë njëpin? Nuk në do. Pse, apo i delordhiku, pa ne nuk në kanë non me po vizit njëpit. Nuk e kanë non nonën e vetë me pa. Nga policia, gjatë saj periudhe keni takuar. Kam një dyshim. Ka dyshim. Po dyshim. Çfarë dyshimi ka? Asnjë informacion, asnjë informacion. Un kam këtë dyshim. Kur djali im e ka rënë në gjendjen koma, pse nuk erdhën çuna të datë me më lajmëru këtu, po më lajmëruan mas 12 ditëve. Pse të lajmërohet nëna mas 12 ditëve dhe më erdhën dy civila këtu më kanë e ke çunin pak smur me ftofje. Çuni ime ka qenë në gjendje koma, të vishin atë datë që u smur djali ime në atë datë më vishin të lajmëroshin mua këtu. Ta shifte nëna ndofta mos e shrap nga policia, ta shifsha mos ishte nxime, apo ju shorun plagët mas 12 ditëve më lajmëron mu. Unë kam dyshim policia më ka vrat djalin. Qfar ke firmosur, qfar ke firmosur, ke firmosur disa dokumenta, thuaj. Ishte gjëndje kome. Qfar dokumenta shkeni firmosur kur... Asi doj dokumentis kam firmos ke A keni hequr dorë ju nga pretendimi? Asi doj firme, asi doj dokumenta. Betëm një firmë dhash se të në tha doktori... Keni hequr dorë nga pretendimet... Jo, sepse doktori tha ke, kam shpres që t'jetoj. A i tha të jap shpres deri në 6 muj. Mas 6 mujve tha nuk të jap informacion. A i s'ka shku në 6 muj, 1 muj. Por i muj djali i me hiku nga jetë. Po doktori, qëfar tha? Djali ka qenë të konsumues i heroinës. Ndërko, jo, vetëm... Jeni që ka qenë konsumues? Djali i me vetëm a shashin e pinte. Edhe ndë i e rralë pinte qash ajo që e pinte, ajo bardhe qash kokain. Ndë i e rralë dek e pinte. Tanë që është i regjistume në Medadon, djali ime Medadon asjerë s'ka marrë. Jeni në djeni që merte Medadon pra në qendrës e Medadon? Jam në djeni shumë mire që djali ime Medadonin kam pyt gjithë shokët atit, kam shku ke zyra Medadonit, i thash ke zyra Medadonit ma hap kamrën të shofë unë si nënë që ka arë djali ime këtu ka marrë Medadon. Ato më thanë jo, kamrat nuk i hapim. Si do t'i besoj unë ato që se hapin kamrën? Kanë të talë në rëthun policat! Ke zyra ka pas bofat mira, ke zyra ka pas kamrë. Unë i thash atyre të Medadonit, se thanë ato ka arë djali jote, më ka thonë mjep gjash kokra sepse rapa deri grun më duhen me dadonat. Djali ime është beqara të parë, genjen, thënë që është i martume, thënë që ka dy fmi. Po të kishte dy fmi, djali ime, në atë si tani. Ju keni bërë një kallëzim në datën 30, edhe si pas avokatit, ku le themi kërkoni drejtsinë tuaj. Po pas ati kallëzimi dhe takimi që keni pas me punonjësit dhe oficerët e policisë, keni takuar herë tjetër oficer policie dhe përfaqësuar nga policia ditën, ju kanë dhënë një informacion që kur ditën e parë bëj dënëncim, më doli shefi i madh i policisë te Treshi dhe më tha Pranvera Rustemi, mamaja Jani, ti e po i thash, ne kujtum tha se djali është jetim pa njeri. Edhe unë rash një dyshim këtu, pse ma ka thonë të fjalë muaj. Është diskriminuar? Edhe jetim dhe jeta kjo djali. Mendoni se ka diskriminim? Ato,
Mos t'ja boshin djalit tim këtë që ja kanë bosë sot, që ma kanë seu. Mendoni që kjo situatë ka ndodhur vetëm për shkak të diskriminimit, për shkak se i përkisni... Jena thjesht e në shqiptarë. Mendoni që jeni diskriminuar? Jo. A i ka munguar... Të kejtë tjetër familjar në fakt? Vëllë pra ju përshëndes televizion dhe i pëthirje kryeministrit Edi Ramës, ministrit e drejtësisë, si që kam pohuar edhe nga për media tjera, të marrin masat edhe të dalje e vërteta e këtij djalit. Ne thjesht kërkojmë drejtësinë, kush ja mori jetën, si djali që na iku neve, edhe ai person të pagoj. Do e ndiqni çështjen më tej përsa i përket hapave ligjor për të kërkuar drejtësinë? Po. Si do vijoni? Në qoftë se shteti jon shqiptar nuk merr masa për këtë, kjo do shkojë deri në Strasburg. Besi. Ose do vetë gjyqësohet. Mos kujtojnë sepse, si që thatë, jena një komunitet me ngjyrë, nuk e kam dyshim të ndofta a na diskriminojnë ajo, por mos të na nevlerësojnë. Thjesht na japin drejtsinë se jemi shqiptarë, jemi njerëz me gjitha, nuk jemi... Besi. Përveç epikrizës në fakt që ka siguruar edhe vet avokati, keni informacion shtesë çfarë lloj sasie metadoni është dhënë, çfarë? Nuk kemi çfarë, kanë nxjerrur, domethënë, neve nuk kena parë një prokuror, ne s'kena parë një të shtetit me ardhmë me na pyet, me thon as kush. Besi duhet bëj një pyetje të fundit. Mund të shtit një diçka më pas për shkakun që më thon. Po ajde. Kapret, më dëgjoj me vëmendje se këtu ta mbyllim. Ka pretendime, pra se është ka dhunë. Është ushtruar dhunë dhe nga kjo e dëgjuam dhe nga familjarët. Nga ana tjetër në media kam parë që ka firmosur EJMA zonja që heq dorë nga këto pretendime. E pyet edhe një herë ndoshta personin e fundit që intervistove ose dalë se ndoshta është po. Me të drejtë EJMA është po. Në një gjendje shumë të rëndë. Po, është. Humbësh djalin, që është djalin, ne jemi aty, ata kërkojnë drejtësi. Pyete pak personin nëse kanë firmosur diçka që heqin dorë nga pretendimet për dhunë dhe mbyllim këtu. Dhe një pyetje të fundit dhe në fakt, edhe se fundi i bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, se ndofta sot më ndodhi mua, nesër mund të ndodhi aty më. Në orën 15:30 sot do bëjmë një ceremoni ose një grevë para Ministrisë Drejtësisë. Kush ka dëshirë të na respektoj, i falenderoj të gjithë shqiptarët për zemërsisht të vinë sot edhe të jemi bashkë, si që kena qenë edhe me djemë të tjerë, këshu të jemi gjithmonë bashkë kundra këti krimit. Të lutëm dhe një pyetje të fundit, sepse po çarkullojnë në media disa dokumente ku EJMA ka firmosur që heq dorë nga pretendimet për dhunë. Jo, as i dhoj firme, neve thjesht kena firmosur në këtë doktorata thjesht për një ndërhyrje që operacioni që i kanë futur, domethënë për pastrimin e mushkrive vetëm aty. Ne do nuk do heqim deri në frymën e fundit. Jo, si kam lexu, s'kemi shkollë. Po nuk di të lexoj. Ai doktori më dha të dokumentin, tha firmos këtu, do t'i bëjmë operacion çunit këtu se ka nevojë për mushkërit, ju mushën me ujë. Be, nuk e di pse se dëgjoj. Unë nuk i kam lexu letra, nuk të bëhen dhe dalavera tashi, unë nuk e di që dalavera kanë qitë me nëmë. Është lidhur policia me doktorat, du të mbulojnë gjithë shka. Kanë një kopje që kanë firmosur, s'do da kërkojnë? Keni marrë një kopje të dokumenteve që keni firmosur? Jo, nuk më dhanë, nuk më dhanë. Së më dhanë kopje më këto. Thjesht, doktorin a ka thonë që do bëjmë vetëm një ndërhyrje operacioni, për me i fut një zorë, për me i pasru më shkrit se i kanë me dhujë, thënë. E kemi për të mire në djali fratë. Se shfarë po bëhet, në kemi. Dalaver është po. Do me thonë, doktorin a tha, dhe të shi dilkan në për media, dilkan që ne kena firmonë si heqim dorë nga dhuna, apo neve nuk po themi që e kanë dhunu, apo e kanë bëhë. Ne dumë drejtsin, dumë të vërtetën të nëzirë shteti. Ne s'pakuzojmë asë njeri. Qartë. Do më thonë, neve që nga kanë thonë doktorata, kena thonë për metadonin. Pa. Këte,
Ta shi se qa është bo, se kush ka ushtrullun, apo kam bën e gjithpona, qa i kam bën e nesedim? Ne akoma nuk dim asë si gjo për djatë, ne ta shku me dytë me kote të vërtetën po kërkojmë. Të vërtetën po kërkojmë, nuk po kërkojmë asë i diçka ma te, për të vërtetën edhe aji person që je ka bërë këte gjë të... Mai nu ca vdeg nga metadoni, nga droga, nga erona, ai ca vdeg, vetem nga raf, e ca raf, nga rafja. E ca raf policia dhe du ta mbyllin. Brita ma që e në të si që këtë janë, të mrapajte e o që. Pa e mbyllin besi, nuk e di nëse besoj u e zaurua, po që do t'i ndjekim, do t'i ndjekim, do t'i jemi dhe atjen mes dit, kur do t'i jenë pra në atë thiri që ata bën në fakt, shu që ç'të të them, ngushëllime familjes dhe të zbardhe si ngjarje për ta, por edhe për mbar opinionin publik. Besi, faleminderit për gjithë sa sollen në vëmendje.